Problemi i papunësisë në Berat vazhdon të mbetet jetik, ndërkohë që ristrukturimi i zyrës së punës ka shtuar shpresat me ofrimin e shërbimeve të këshillimit, ndërgjegjësimit, informacionit dhe punësimit. Fakti që qytetarët e Beratit nuk regjistroheshin pranë zyrës së punës ka bërë që ende të mos ketë një shifër reale të numrit të personave të papunë, ndërkohë që vetëm gjatë muajve të fundit çdo ditë paraqiten rreth 60 persona për të regjistruar, çfarë bën të mendohet se shifra papunësisë të jetë shumë herë më e lartë nga sa parashikohej. Drejtoresha e zyrës së punës në Berat, Valbona Zyluftari, bën me dije se po punohet që qytetarët të ofrohen me zyrën e punës, të vendoset një marrëdhënie bashkëpunuese mes tyre, zyrës dhe bizneseve, me qëllim që punësimi të bëhet më i lehtë. Janë të regjistruar 6388 punëkërkues të papunë për gjithë qarkun e Beratit, nga të cilët ne i kemi të ndarë dhe sipas grup moshave dhe numri më të madh të këtyre punëkërkuesve e zën moshat nga 25 deri në 40 vjeç. Ne për muajin janar kemi realizuar 50 ndërmjetësime, që është një histori suksesi për zyrën e punës, krahasuar me një vit më parë, sepse muaji janar dhe shkurt dihet janë muaj të vështirë edhe për vetë biznesin, pasi porositë e tyre të punës mbyllen në këtë periudhë, kështu që marrja një fuqie punëtore të tillë me 50 persona janë 50 familje. Pra është vërtet një punë shumë e mirë e bërë nga specialistët që janë këtu, që ndërmjetësojnë punësimin e këtyre njerëzve pranë bizneseve. Aktualisht, zyra e punës ka nisur verifikimet e reja për të përcaktuar qartë numrin e personave në kërkim të një vendi pune, ndërkohë që fal bashkëpunimit me bizneset e qytetit, kryesisht ato fazon, vetëm gjatë muajit janar janë bërë 50 ndërmjetësime punësimi.